Shoqata Akademike e Shqiptarve për Shkencë dhe Art Meselinë Tetov ka mbajtur një preskonferencë me gazetar. Sipas Hasan Jasharit, Akademia është institucioni më i lartë kombëtar shkencore artistik i Shqiptarve në Maqedoninë e Veriut që kultivon, promovon dhe avanson shkencën dhe artin, si dhe zhvillimin e mendimit shkencor dhe të krijimtarisë artistike. Ne do të merremi me çështjet e zhvillimit të gjuhës shqipe, të trashëgimisë materiale dhe kulturore, natyrore të shqiptarve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të merremi me çështjet e historisë, të merremi me çështjet e mbrojtjes së ambientit gjithësor, me zhvillimin e komunitetit lokal edhe të komunave shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Themelimi një akademie shkencash, siç pretendojmë ne se jemi, kultivon dhe promovon vlerat kombëtare, vlerat historike, vlerat politike dhe avancon drejtësinë, demokracinë, delirinë e popullit dhe shoqërisë të ne. Mendoj se Akademia është një institucion më i lartë shkencor, i cili ose e cila duhet të institucionalizohet dhe të vepron në kuadër të ligjshmërive të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Akademia jonë, e cila tani ka një vjet që është formuar, është krijuar në rrethanat jashtëzakonshme për vetë faktin që ka qenë një neglizhim i madh i faktorëve relevant konkretisht të Akademisë së Shkencave të Maqedonisë MANU, në mënyrë permanente, do më thanë, nuk kanë pasur interes që të kyqin edhe antarë shqiptarë, ose ata që i kanë kyqur me shumë përzgjedhje për të pasur parasysh që do kenë bashkëpunim ose mënyrën e të bashkëpunuarit në nivellet reduktuara. Në Maqedoninë e Veriut janë mbi 1000 shqiptar në 3 apo 4 institucione të arsimit të lartë si ligjërues dhe punëtor shkencor. Vetëm Universiteti i Tetovës ka 763, Universiteti i Evropës Juklindore 153, Universiteti Nëna Teres 92. Vetë këta, pa katedrën e gjuhës shqipe, pa Fakultetin Pedagogjik në Shkup, Universitetin Ballkanik bëjnë mbi 1000 punëtor shkencor. Nëse marrim edhe 150 apo 200 pensionistë që janë profesor universitar, studiues dhe punëtor shkencor, atëherë numri afrohet 1500 personave. Bëhet pyetja, a duhet këta njerëz të vazhdojnë të merren me shkencë pas pensionimit apo të frustrohen, sidomos pjesa elit e këtij grupimi? Apo të presim që Akademisë së Shkencave të Maqedonisë të zbutet zemra dhe të na pranoj dhe 1 apo 2 shqiptar dhe numri të rritet nga 1% sa është tani në 1.4%, u tha në preskonferencë.